Jojo, nuko. A, Kosko? Në Kosovë, jo. Kaka. Vazhdojmë ta marrim një tjetër. A fol me çka thon? O, çfarë ku do kaka. Po provoj vetë. Mirë dita, m'fal, a bëm vetë pak? I çem kofi çka shkrevs, bë. Ha, pjo fali juve, se ju vini qika e dohoni dëmëton rënd. Faleminderit shumë mirë. Bash për çka ka me bluzë. Ka me bluzë. Kështu, jemi duke realizuar një anketë me qytetarët. Anket? Edhe dështëm ju intervistu edhe juve. Po më, s'ka problemi. Kamera, jemi gati? Po, shkoj. Urna. Mirë dita. Mirë dita, e përshëndes doje në Gjermani, teze në përshëndet... Fal. Në Suedi, teze... Fal. Nuk është kjo emision i urimeve dhe përshëndetjeve. Mundësisht përgjigjum pyetjen që ta shtron gazetarja. A folet ja? Po. Shë vëllup ti këto? Po, dhe unë në komardë me kolegen. A dyjat gazetarja? Po. A ti këto? A ku këtë bukre, ma shta flok, ku i ki marrë? A e në tutë? Po, të njatë. Po, a? Nuk të veta me. I pas ka flokë kjo qika, qiko, i pas ke flokë si qeveria Kosovës, kërët dredha. A, marrë intervista? Jo, tash po fillojmë. Qka me ndoni, a ka krizë në Kosovë? Urno? Krizë në Kosovë, a ka? A ka krizë në Kosovë? Po. Ku këtë... Jo, bëta ika. Qa pas me që kjo? Qfarë vërës me lëshoj me që dhe mishoj ti flokë? Të ta qeveri. Kamera pëshije qëta, e marim një tjetër ko. U që beka, hajtë ta nërë beka. Vera i ka qashtë mujë, qërë njeri, këllë. Beka, o, jo, kërë, kamera, një moment. Pa, një sekund. Për televizionin, një sekund. Kam, qërë, hajtë se, po, reporterem ka nërë, po. Vesh një qka, se të thiri une. Hajtë, ja të rëmë ti mu, se s'kom ponë të në kërë. Vesh pa, hajtë. Mirë dita, beka, se jeni, hajtë mirë. Hajtë një mirë, hajtë. Kjo me t'ju. Shëtëzuam rastin pasi që ju takuam, dhe thë një urim i shkurt për qytetarët në prag vitit të rija, po qëfar po bëm beka këto dit? Ku po gjindët beka që është përgatit? Po, me përgatit, kur gjë, sa i përket urimit, i dëshiroj e uroj vitin e ri, për i zemrë, se shpresoj që i kanë mi u plëcu dëshirat atyne, të gjitha dëshirat, pa më parë që cilat dëshira, dhe që kjo ishte edhe urimi i përshëndes shikus. Mirë, Atëherë kemi temën, a ka krizë në Kosovë? Qka? Krizë. A ka krizë në Kosovë, një anketë me qytetarë? Kush? Jo, mërë, s'ka krizë? Jo? Jo, mërë, s'ka krizë? Qërë s'ka krizë? Po, nësë ke bukë me hongre, ka krizë, hajku!